është e qartë që duhet të vendosin paralizimin e këtij procesi, pasi të gjithë faktorët relevant politik dhe institucional të kenë dhënë kontributet dhe dakordësitë e tyre mbi të proces. KQZ është e vendosur dhe kabinën e plotë për mbushje përgjegjësive të saj institucionale. Në lidhje me votimin nga jashtë, nuk mund të jetë e plotë dhe dobishme nëse në rrugën e përmbushjes së tyre ne nuk konsiderojmë të gjithë faktorët e interesuar në këtë proces. Partitë politike, organizatat e shoqërisë civile, institucionet dhe organizata partnere ndërkombëtare janë të ftuara për të qenë pjesë e përgatitjes së procesit të votimit nga jashtë. Gjithë kuadri rregullator për votimin nga jashtë do të konsultohet që në fazën e draftimit të tij me të gjitha grupet e interesit, përfshirë këtu në sparit partitë politike dhe organizatat përfaqësuese të diasporës. Ne synojmë që këtë proces të aprofundojmë jo më vonë se vjeshta e vitit që vjen.